Edicionin 20 i Festivalit Ndërkombëtar të Vokalit Operistik Maria Kraja do të zhvillohet në Tiranë në datat 28 dhe 29 mars. 16 konkurrent ka e gjithë bota do të garojnë për të marrë çmimin që mban emrin e themeluese së operas shqiptare Maria Kraja. Ata do të gjykohen nga një juri ndërkombëtare e përbërë prej disa nga drejtuesit e operave më të mëdha europiane. Unë jam shumë i lumtur që ky produksion, edhe pse me profesi të huaj në juri dhe në konkurent, është 100% made in Albania. Dhe për këtë jemi shumë krenar dhe dua të falenderoj partnerin ton kryesor në këtë prodhim, në këtë edicion i cili është Top Channel. Juria është e përbërë nga Cecilia Gazdia, drejtore e përgjithshme Arena di Verona Foundation, Zana Çela, presidente dhe themeluese Marie Kraja, Alessandro Ariosi, presidenti Ariosi Artist Management, Christoph Soferl, drejtori Deutsche Oper në Berlin, Tobias Hasan, Karen Stone, Ervis Giga, Vikena Kamenica e të tjerë. Pa diskutim, janë vepra të bukura, zërat janë të jashtëzakonshëm, janë shumë impresionues. Në natën e parë, pa praninë e publikut, këngëtarët do të konkurrojnë vetëm përpara juris, ku do të vlerësohen teknikisht, ndërsa dy netët e tjera do të jenë të ndërtuara në formën e spektaklit, i cili në sajt të bashkëpunimit me Top Channel gjatë të dyja netëve do të mund të shijohet nga të gjithë në regjin e Red Trenit. Përveç se ndihem shumë e privilegjuar, ka një diçka që më shtohet gjithnjë më tepër, është krenaria, duke e parë festivalin jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga jashtë. Te roli që un kam, do të shërbej si një ur midis botës operistike, botës artit të lartë dhe skenave dhe publikut të gjerë. Emrat e njohur si Eneda Tarifa, Lajda Dani, Kamila Islamaj, Venera Lumani, Lindi Islami, Era Rusi, Kesi Tola dhe Engjina Sufi do të këndojnë krah këngëtarëve operistikë.